السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आजकल हम जिस इस्लामी महीने से गुजर रहे हैं, इस महीने का नाम मुहर्रमुल हराम है। ये माह इस्लामी कैलेंडर का पहला महीना है। Ditët në të cilat po kalojmë जब साल का पहला महीना होता है, janë të muajt që quhet Muharramul Haram. हम एक Ky muaj मुबारकबाद देते është muaji i parë i kalendarit islamik. हैं। Zakonisht kur vjen muaji i parë i ndonjë viti të ri, ne urojmë njëri tjetrin. तो जुमे पे आने लगा मैं, Edhe xhuman e kaluar तो बाहर एक साहब खड़े थे, उन्होंने मुबारकबाद दी। ka qenë लेकिन मुबारकबाद viti i ri i pra hënor në disa vende ka qenë të entën. Dhe kur po vija unë për të falur xhuman, më uroi dikush शहीद कर दिए गए। për vitin e ri të muajit hënor, हम por për çfarë të gëzohesha? अमूमन एक दूसरे को मुबारकबाद Të njëjtën ditë janë bërë shpërthime në Irak, u sulmuan shit, dhjetra का ये महीना शुरू u martvizuan. तो मुसलमान Për vitin e ri zakonisht ne urojmë njëri tjetrin, जिनको उम्मत का दर्द है, por për vitin e ri hënor फिक्र और खौफ का इजहार शुरू कर देते हैं। vjen shumica e muslimanëve ये क्यों है që e ndjejnë dhimbjen e umetit, कि धमाके होते हैं? fillojnë të shqetësohen. Përse ndodh shqetësimi i tyre? Siç ju tregova, pikërisht दिनों में sepse बावजूद të gjithë e dinë se हुकूमतों के ऐलानों के shqetësimi i tyre është për arsye se edhe pse मुख्तलिफ फिरकों के उलमा atë ditë ose para të ditë qeveritë e vendeve të tyre bëjnë deklarime për paqe, edhe pse dietarë të ndryshëm tregohen të një mendimi për të siguruar paqe, harmoni, फसाद शुरू prap se prap, या कहीं ना कहीं ose zihen shiit dhe sunit me njëri tjetrin, ये इमाम बाड़े पर ose në ndonjë vend të shenjtë të shiitëve की तरफ से kundërshtarët e tyre, की तरफ से ose ata që dëshirojnë të krijojnë sherr bëjnë sulm. और अब तो मुफाद परस्त और दहशतगर्द Edhe tani njerëzit që kanë interesa të ulta, खिलौना बनकर terroristët, की मजालस या po shërbejnë si karem për kundërshtarët e muslimanëve, duke shkaktuar jetën e dhjetra të pafajshmëve. Ndërta janë të tillë që nuk kanë asnjë interes fetar. Pra nuk kanë ndonjë kundërshtim fetar, por kanë vetëm interesa politike. Dëshirojnë të rrezojnë qeveritë që kanë. Në përgjithësi, data
10 Muharrem ज्यादा खतरे का दिन होता është ajo që konsiderohet më e है। rrezikuar. ममालिक में तो कल है, यहाँ तो कोई ऐसा खतरा नहीं, Në vendet perëndimore लेकिन मशरकी ममालिक में e kemi nesër, por në lindje शायद पाकिस्तान është में sot. कुछ मुल्कों में भी हो। Këtë ditë इस दिन जुल्मों की बात दफा इंतहा nga njëherë mizoria kalon të gjithë kufit. शियों के Madje kësaj radhe sulmet पर kanë filluar në qendra të ndryshme të shitëve, पहली तारीख को siç u tregova, हमला किया që në fillim të muajit. Me 1 Muharrem पाकिस्तान में në Irak kanë ndodhur shpërthime. कोयटा स्वात Dje janë bërë sulme në Pakistan, në Rawalpindi, në Karachi, në Quetta, në Sevat. Sipas gazetave, terroristët kanë bërë shpërthime, dhjetra njerëz u vranë. कल भी 23 Në Rawalpindi janë bërë sulme edhe dje edhe paradje. के मुंह में चले गए। Dje janë vrarë 27 njerëz shit. शियों को मौका मिलता है Pastaj, kur edhe shit, kur gjejnë mundësi, edhe ata hakmerën. हालत है अब उम्मत मुस्लिमान Pra, काबिल रहम हालत është një gjendje tepër e rëndë e umetit musliman, इख्तिलाफात shumë për të ardhur keq. इख्तिलाफात हैं Këto kundërshtime fetare ose çfarëdo kundërshtime të tjera हुकूमत po thellohen po e thellojnë humnerën gjithnjë e më shumë midis vendeve islamike. या बाज मुल्क Ose në disa shtete ku sundimi मुल्क के अंदर ही është i grupit të pakicës, तो अक्सरियती फिरका ata që janë në shumicë tregohen të ashpër, luftojnë me zjarre me hekur me qeverinë. के इस्तेमाल पर मुंतज है। Kur grupi është अक्सरियती फिरके को मौका मिलता है kur grupi që është तो वो në pakicë gjen mundësi, edhe ai e sulmon shumicën. और Nga ana tjetër, इसी në emër të luftës kundër terrorizmit, edhe qeveritë në ato vende po vrasin njerëz të pafajshëm. या बागियों को कुचलने के नाम पर हुकूमत भी मासूम जाने जाया कर रही है। Po vrasin njerëz në emër të फायरिंग हो रही है। në emër të luftës kundër rebelëve. Pa menduar po bëjnë shpërthime, hapin zjarr, shkatërrojnë dhe shkretojnë खून उतार दिया जाता है। qindra shtëpi, शाम में आज vrasin njerëz në mira, qofshin gra apo fëmijë, që i takojnë kombit të tyre. यही वजह है Kjo po ndodh कि इस्लाम मुखालिफ në Siri këto ditë. Për këtë arsye, अपनी मनमानी कर fuqitë kundër islamike kanë liri të plot फलस्तीनी për të bërë çfarë të duan. इसराइल का हमला मुसलमानों Sulmi के i Izraelit kundër palestinizëve është pikërisht për arsye se muslimanët nuk janë të bashkuar कोई इस्लामी मुल्क नहीं है dhe janë të përqarë. जहां मजहबी Nuk ka asnjë vend islamik या ku सियासी aktualisht बिना पर nuk po në përkemben, लोगों को पामाल न किया जा रहा है। nuk po në përkëmben të gjitha vlerat morale për shkak të kundërshtimit fetar apo politik, ose ku nuk po shkruhen histori të tmerrshme të barbaritetit. नतीजतन किसी न किसी सूरत में Si rrjedhoje, mbështetjet islamike që u vinë nga jashtë, एक दूसरे की edhe ato po नजर आ u रहा है। kufizohen çdo ditë më shumë. बैरूनी इस्लामी कुव्वतें भी Sikur muslimanët नतीजे में të kuptojnë अपने dhe të bashkohen, इस्लामी ममालिक पर तंग करती चली जा रही है। të marrin ndonjë mësim को अकल आ जाए nga të parët e tyre. अपने असलाफ से कुछ सबक सीखें। Historia çfarë na tregon për ta? Pra, për të parët, për të parët tanë, जब एक इस्लामी मुल्क इस्लाम मुखालिफ बड़ी ताकत ने kur Hazrat Aliu रोम dhe Hazrat Muawiya हज़रत अली और हज़रत मुआविया के kishin खिलाफ kundërshtime me njëri tjetrin. Atëherë, इस्लामी një forcë kundër islamike, समझते हुए duke parë अपनी përçarjen e साथ muslimanëve, के लिए हमला करना चाहा duke kujtuar që muslimanët janë bërë të dobët, हज़रत मुआविया के इल्म में donte ta sulmonte. तो उस बात अथेर, को पैगाम भेजा Kur Hazrat Muawiya हमारे आपस के इख्तिलाफात e mori फायदा उठाकर
e mori vesh lajmin, atë i dërgoi një mesazh atij mbreti, duke thënë që mos përfito as pak nga kundërshtimi ynë i brendshëm. Nëse ti do të sulmosh, atëherë do të shikosh që unë do të jem general i komandant i parë që do të luftojë nga ana e Aliut kundër teje. Ky ishte pra bashkimi i tyre shpirtëror me njëri tjetrin. Por sot ne shohim që muslimanët duke u bashkuar me fuqit kundër islamike përpiqen të sulmojnë vendet e tjera që janë muslimane. Ata nëse bashkohen faktikisht vetëm për një gjë, të ashtu quajturit dietar të tyre dëshirojnë të bashkohen vetëm për ta kundërshtuar xhamatin e Mesihut të premtuar alayhis salam, ose për të shpallur jo musliman ata që thonë me zemër të pastër dhe të sinqert shahadetin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dhe e besojnë fuqishëm në të. Pra, i quajnë jo musliman ata të cilët dëshirojnë të fljohen për këtë shahadet, për këtë profet dhe për këtë fe. A nuk shikojnë ata të paktën thënien e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, e cila nuk ishte vetëm për një sehab, por është për të gjithë, ku ai kishte thënë atij që kishte vrarë një njeri, i kishte thënë, ai kishte qarë zemrën atij njeriu për ta parë që kishte thënë la ilaha illallah me zemër apo me gojë. Pra, kjo thënie e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam pse nuk i kërcënon ata? Të ashtu quajturit dietar duhet të dalin nga qerthulli i dijes së tyre, në vend të devijojnë njerëzit e thjesht. Ata duhet të tregojnë se çfarë është drejtësia dhe e vërteta. Ata duhet të bashkohen me imamin që ka caktuar Zoti i lartësuar për të zhdukur të gjitha përçarjet dhe mizorit, të japin fund ideologjisë së luftës fetare dhe të përhapin thesaret shpirtërore që ka sjell Imam Mehdiu, dhe kështu të luajnë rolin e tyre për të mbledhur njerëzit nën flamurin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E nisa fjalën time në lidhje me Muharremin. Tani dua t'ju lexoj disa fragmente nga shkrimet e Mesihut të premtuar dhe të Imam Mehdiut alayhis salam, në mënyrë që të dinë ata Ahmedian të rinj që po hynë në këtë xhamat me miliona, po ashtu edhe të rinj të tjerë Ahmedian që nuk dinë, le të kuptojnë se si Mesihu i premtuar alayhis salam ngriti statusin e të parve, si ai njeh pozitën e lartë të sahabëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, si ai zhduk dallimin midis shitëve dhe sunive, dhe si ai na mësoi parimet për t'i bashkuar të gjithë muslimanët dhe për t'i bërë një umet të vetëm. Po ashtu edhe jo ahmedianët, të cilët nganjëherë dëgjojnë fjalimet tona, edhe ata të dinë se në këtë kohë cili është mësimi i vërtet që pasqyron kuptimin e ajetit ruhama u bainahum, do të thënë për besimtarët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Allahu i madhrishëm përshkruan që ata janë mëshirë për njëri tjetrin. Ata të mendojnë, pra, të ashtu quajturit dietar të mendojnë pak
se deri kur e pandehin veten për shërbetor të islamit, duke qarë hallin e muslimanëve dhe duke bërë vetëm buj dhe protesta. Dhe deri kur ata do të vazhdojnë të vijojnë për pjekjet e tyre të dështuara dhe mizore, duke u dhënë mundësi kundërshtarëve të islamit që ta sulmojnë islamin akoma më shumë. Pra, shqetësimi dhe tensioni te muslimanët vjen si pasojë e përçarjes së tyre të brendshme, apo si pasojë e mizorive të forcave kundra islame. Zgjidhja e këtij problemi dhe ilaçi i vendosjes së paqes dhe forca që do të vijë si rrjedhoj e bashkimit të muslimanëve, të gjitha këto gjenden vetëm tek ai i dërguar i Zotit, i cili është i dashuruar i vërtet i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe i cili është saktuar ta përhap misionin e tij. Pra, qoftë për t'i zhdukur përçarjet e brendshme apo për t'i mbrojtur muslimanët nga sulmet e jashtme, zgjidhja e duhur është vetëm ajo që ka sjell imami i kohës. Siç u tregova, do t'ju lexoj disa fragmente të Mesiut të premtuar, në të cilat ai hedh dritë mbi pozitën e sahabëve të profetit. Tani, nëse muslimanët dëshirojnë të provojnë bashkimin e tyre, nëse dëshirojnë të vendosin identitetin e tyre, nëse dëshirojnë të shpëtojnë islamin nga sulmet e kundërshtarëve, nëse dëshirojnë të sjellin botën nën flamurin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, duke i dhënë asaj mesazhin e islamit, atëherë duhet ta zhdukin dallimin e shiitëve dhe sunive. Duhet të zhdukin armiqsinë që kanë sektet kundër njëri tjetrit. Duhet ta ndjekin atë mësim të islamit që kishte sjell profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që nuk krijoi grupime asnjëherë, kur çdo sahab ishte një shembull i sakrificës, ishte model i mirësisë dhe takuas, ishte si një yll që ndriçonte të tjerët. Por disa prej tyre tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishin një pozitë më të lartë se të tjerët. Pozitën që ja dha Zoti dhe profeti i tij, Ebu Bekrit, nuk mund ta ketë dikush tjetër. Po ashtu janë pozitat e Umerit, Osmanit, Aliut, Imam Husajnit, të Hasanit e kështu me radhë. Pra, ne duhet të kemi parasysh pozitën e lartë të sahabëve. Nëse ndodh kjo, atëherë do të zhduket çdo sherr. Për të zhdukur këto dallime, në këtë kohë të vonshme erdhi Mesihu i premtuar alayhis salam, i cili na tregoi pozitën e lartë të sahabëve dhe të antarëve të familjes së profetit. Në një libër të tij që ka shkruar në gjuhën arabe, të titulluar Sirrul Khilafa, ai thot: Zoti më ka treguar që Ebu Bekri radhiyallahu taala anhu kishte pozitën më të lartë ndër sahabët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe padyshim, ai ishte kalifi i parë i muslimanëve dhe rreth tij ishin zbritur ajetet e kalifatit. Po në librin Sirrul Khilafa, ai thot, Mesiu premtuar Islam pra thot: Për Zotin, Ebu Bekri ishte Ademi i dytë për Islamin dhe ishte pasqyrimi i parë i më të mirit të njerëzve. Dhe edhe pse ai nuk ishte profet, por kishte aftësitë dhe forcat që ka një profet. Po në këtë libër, Mesiu premtuar Islam thot: Allahu i lartësuar e dinte shumë mirë që Hazrat Ebu Bekri ishte më trimi, më i dëliri të gjithë sahabëve dhe më i dashuri i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe ishte një komandant fitues. Ishte i zhytur tërësisht në dashurinë ndaj profetit. Ishte shoku i tij i ngushtë i halleve, ndihmës i profetit në çdo punë. Për këtë arsye, Zoti i lartësuar me atë e përkrahu profetin dhe atij i dha statusin e Siddiqut. Siddiq do thot njeri i vërtet.
खलीफा अव्वल ने Ai u bë më i afërmi i profetit më të madh. Dhe Zoti i lartësuar e përmendi në ajetin Thania Ithnain, do të thënë në ajetin që përmend ngjarjen e mërgimit, në të cilin Allahu thot ishin ata dy në shpellë. Pra, Zoti përmendi Abu Bekrin në ajetin Thania Ithnain आए थे dhe e futi në grupin e robërve të tij të zgjedhur. मिला इससे पूछा कि कोई Në खबर सुनाओ një fjalim të tij Mesiu premtuar alayhis salam thot, ताज़ा खबर नहीं हाँ ये बात जरूर है në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, दावा किया Hazrat Abu Bekri radhiyallahu taala anhu, duke qenë tregtar, सच्चा है kishte ndihmuar shumë nga eshabet e tij, eshabet e profetit. रजी अल्लाह ताला अन्हो ने Ai mori statusin e Sidikut dhe u bë shoku dhe kalifi i parë i profetit. पहन लिया Thuhet se Hazrat Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam दिया तमाम kur kishte deklaruar të jetë i dërguar prej Zotit, Abu Bekri kishte shkuar drejt Sirisë për tregti. और मुर्तद Ishte rrugës और वो कुछ dhe po kthehe kur takoi një njeri të cilin ai e pyeti, फिर हज़रत çfarë të rejash ka qyteti i Mekës? आप फरमाते हैं Është e zakonshme që kur një njeri qëndron larg vendlindjes dhe takon në një bashkëdhetar, atëherë natyrisht e pyet gjendjen e adheut e tij. I pyeturi tha, një gjë e re është që shoku yt Muhamedi ka deklaruar të jetë profet. Hazrat Abu Bekri menjëherë tha, nëse ai ka deklaruar një gjë të tillë, atëherë patjetër ai është i vërtetë në deklaratën e tij. दूसरी ये हदीस है कि अगर मेरे बाद कोई नबी हो Në një libër tjetër Mesiu premtuar alayhis salam thot, तीसरी ये हदीस Hazrat Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu kishte sakrifikuar gjithë pasurinë e tij në rrugën e Zotit dhe mbuloi vetëm në një çarçaf. रज़ी के बारे में Por Zoti i lartësuar si e shpërbleu atë? E bëri mbret të gjithë Arabisë रजी अल्लाह dhe me dorën e tij e ringjalli Islamin dhe i solli arabet që ishin kthyer nga feja e tyre. Pra atij i dha gjërat që askush nuk mund të imagjinojë. का जो आसमान के खुदा ने Rreth Hazrat Omerit radhiyallahu ta'ala anhu Mesiu premtuar alayhis salam thot, a dini se çfarë pozite të lartë kishte Hazrat Omeri radhiyallahu ta'ala anhu ndër sahabet e të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam? चाकर Ai kishte një pozitë kaq të lartë, saqë disa herë ajetet e Kuranit zbrisnin sipas këshillave të tij. Rreth atij ka hadith të dërguarit të Allahut që thot, shejtani largohet me vrap nga hija e Omerit. Në një hadith tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam thot, nëse do të kishte profet pas meje, atëherë ai do të ishte Omeri. Hadithi i tretë është, në popujt e mëparshëm kanë qenë muhaddith, pra njerëzit me të cilët komunikon Zoti. Nëse umeti im ka ndonjë muhaddith, atëherë ai është Omeri. पाक थे मुकर्रब थे Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam vijon, और खुदा ने उनको जिंदगी edhe Hazrat Omeri radhiyallahu ta'ala anhu, के बाद pra edhe Hazrat Omerit radhiyallahu ta'ala anhu i vinin shpallje, por ai nuk e konsideroi asnjë gjë në veten e tij dhe nuk dëshiroi të barazohej me imamllëkun e vërtet që Zoti e kishte vendosur në tokë me personalitetin e profetit. Madje veten e tij e konsideroi si një shërbëtor dhe rob të përulur. Prandaj bekimi i Zotit atë e bëri zëvendës të imamit të vërtet. खलीफे मुकर्रर किए गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किनारे रोजा में दफन Në librin e tij të shkruar në gjuhën arabe, के मिजार के Hujjatullah, Mesiu premtuar Islam thot, ngjitur me varrin e të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam, prehen dy njerëz të tillë që ishin shumë të dëlirë, të afërt ndaj Zotit dhe të pastër. Zoti edhe në gjallëdhjet të tyre, इसका तर्जुमा ये edhe pas vdekjes së tyre, ata i quajti të afruar të profetit. Afrimiteti i vërtet është ai që qëndron deri në fund, shembullin e të cilit rrallë do ta gjeni. Të bekuar ishin ata sepse kaluan jetën me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në qytetin e profetit u caktuan kalif dhe u varrosën për bri varrit të profetit. Dhe kështu gjetën dhe edhe afrimin e xhenetit të profetit. Dhe në ditën e gjykimit do të ringjallen bashkë me profetin. और खुदाई फौज Në librin e tij Sirul Khlafa, Hazrat Mesiu premtuar Islam thot, se Zoti im më tregoi që Abu Bekri, हज़रत मसीह अलैहि Hazrat Abu Bekri, Hazrat Omer Faruku dhe Hazrat Osmani, Zoti qoftë i kënaqur me ta, ishin besimtar jashtëzakonisht të fortë. ज़माने के सरदारों में से थे Ishin ndër ata të cilët Zoti i bekoi më së shumti.
të cilët në mënyrë të veçantë morën mirësitë e Zotit për Zotin, Ebu Bekrin, Omerin dhe Osmanin. Ai I ka bërë porta të forta të Islamit. Rreth Hazrat Aliut, Mesiu premtuar Islam thot: ai ishte shumë muttaqi, pra njëri me takua, dhe shumë I pastër. Ai ishte ndër ata të cilët janë më të dashurit e Zotit, të gjithëmëshirshmit. Ishte shumë fisnik dhe ishte nga një familje shumë fisnike. Ishte ndër udhëheqësit e kohës. Ishte luan I Zotit fuqiplot dhe djalosh I Zotit mëshirëplot. Ishte shumë bujar dhe shumë I qiltër. Ishte ndër ata burra të rrallë që kur nuk largohe nga fush beteja, edhe sikur të përballet me një ushtri të tërë kundërshtarësh. Ai e kaloi jetën me shumë modesti dhe arriti nivelin e përsusmërisë në të mirat njerëzore. Gjithnjë ishte para për të shpërndar pasuri, për të marrë shqetësimet të tjerëve dhe për të kujdesur për jetimet, nevojtarë dhe fëqinjet. Ai ishte I pashembullt në fush beteje, ishte mjeshtër në përdorimin e shpatës dhe hanxharit, por njëkohësisht ishte edhe gojë ëmbël dhe orator I shkëlqyer. Fjalët e tij arrin t'i çonin deri në thellësitë e zemrës së tjetrit, dhe duke përdorur këtë mjeshtëri të tij, ai u hiqte ndryshkun e njerëzve nga zemrat e tyre, edhe ato u azbukuronte me dritën e argumentit. Zotëronte çdo të mirë në atë shkallë që çdo kush që konsideronte veten diçka, kur e shikonte atë, ngrinte duart para tij. Domethënë, edhe njerëz të ditur pranonin zotësinë e Hazrat Aliut duke parë dobësinë e tyre. Ishte I përsosur në çdo veti. Ai që mohoi virtytet e tij, ndoqi rrugën e padrejtësisë. Ai inkurajonte dashamirësinë ndaj atij që gjende në mjerim dhe porosiste të ushqesh çdo njeri, qoftë atë që është dinjitos, qoftë atë që lyp vazhdimisht. Pra, porosiste të një që njerëzit të ushqejnë edhe ata lypsar që vazhdimisht lypin, por edhe ata që janë të varfër por nuk shtrojnë dorë. Ai ishte ndër robërit e afërt të Zotit të lartësuar. Po ashtu, atij I ishte dhënë sherbeti I të kuptuarit të Kuranit famlar. Kishte një aftësi të rrallë për të zbërthyer ajetet e Kuranit. Duke treguar ngjarjen e hijretit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që ai I bëri nga Mekka në Medinë, Mesiu I premtuar al-Islam për besnikërinë e Hazrat Aliut thot: në atë kohë një njeri shpirti I të cilit ishte gatuar me brumin e dashurisë dhe besnikërisë, vetëm me një shenjë të profetit sallallahu alaihi wasallam, ushtri në krevatin e tij, duke vënë jetën në rrezik, me qëllim që spionët e kundërshtarëve të mos e hetonin largimin e profetit, dhe duke e kujtuar atë si profet Muhammed, prisnin pranë shtëpisë së tij momentin për ta vrarë atë. Në dy vargje që ka shkruar në gjuhën perse, Mesiu premtuar al-Islam thot, pra, po ju lexoj përkthimin, domethënë asnjëri nuk I jep jetën për një njeri, për dikë. Vetëm dashuria është ajo që e bën njeriu të hedhë këtë hap. Ngjashmërinë e tij me Hazrat Aliun dhe me Hazrat Huseinin, ai thot se un kam ngjashmëri me Hazrat Aliun dhe me Hazrat Huseinin. Këtë sekret e di vetëm Zoti I botëve. Unë e dua shumë Hazrat Aliun, po ashtu të dy djemtë e tij, ata që kanë armiqësi me këta të dashurit e mi.
unë kam marrë miqësi me ta. दानिश में बहुत अच्छा काम किया कि खिलाफत से अलग हो गए Rreth पहले ही हजारों Hazrat उन्होंने पसंद न Hasanit dhe Husajnit radhiyallahu anhuma, Mesiu premtull Islam thot, क्योंकि हजरत हसन के इस फेल से शिया पर जद होती है इसलिए इमाम हसन रजी अल्लाह अन्हु पर Hazrat Hasani sipas meje bëri një punë shumë të mirë. अली की औलाद से ही के बारे में कहते हैं U distancua me kalifatin. वो Do më thënë, वुल्फ से काम नहीं लिया जाता nuk e konsideroi veten kandidat हुसैन के बारे में i kalifatit, edhe pse rrethanat ishin फरमाया हम तो दोनों के सनाख të tilla që kalifati kishte rënë në duar të pandershmeve. Pra, thot Mesiu premtuar Islam, mira njerëz ishin vrarë gjërat herë. Ai nuk pëlqeu që të bëheshin më shumë vrasje. Prandaj e pranoi Muavijan. Këtë veprim të tij ishte shit zakonisht nuk e shikojnë me sy të mirë. Domethënë, shit i respektojnë fëmijët e Hazrat Aliut, pra Hazrat Hasanin nuk lavdërojnë në mënyrë aq të egzageruar siç flasin rreth Hazrat Husajnit. Por Mesiu premtuar Islam thot, इस्लामी तरह ne ये खुदा ताला का फजल है i lëvdojmë që të dytë. के हाथ से भी E vërteta është që duket se secili prej tyre kishte vepruar sipas aftësive të tij. Hazrat Imam Hasani nuk donte që të përhape anarki të muslimanët dhe të derdhe gjaku i tyre. Prandaj ai zgjodhi rrugën e paqes, ndërsa Hazrat Imam Husajni nuk pëlqeu të bënte bejt në dorën e një të pandershmi, sepse mendonte se kështu do të prishte feja. Pra që të dy kishin një qëllim të mirë. Innamal a'malu binniyati. Pra hadithi i profetit është që veprat varen nga qëllimet. काम लेता है Kjo është diçka tjetër që edhe me dorën e Jezidit Islami përparoi. Ky është bekimi i Zotit, edhe ai i jep kujt të doje. Nganjëherë edhe dora e të pandershmit sjell përparime. Djali i Jezidit ishte i ndershëm. कदर नहीं बल्कि वो देख लेगा Në një vend tjetër, Mesiu premtuar Islam thot, gjithmonë duhet të mbajmë në mend që profetët e Zotit, po ashtu ata që janë njerëz të vërtetë të Zotit, vinë si një model në këtë botë. बढ़ाते हैं Ai që nuk përpiqet ta ndjek modelin e tyre, नहीं है por bëhet gati për t'u bërë sejdë dhe për t'u kërkuar atyre ndihmë, pra duke i egzageruar figurat e tyre. Dhe në vend të ndjek ata, në vend të ndjek mësimet e tij, i adhuron. Thot Mesiu premtuar Islam, ai kursesi nuk quhet i vlerësuar te Zoti. और अंबिया खास तौर Madje ai vetë të dëshmojë që pas vdekjes së tij, ai imam që i kishte bërë sejdë, ai njeri do të distancohet nga ai. Po ashtu ata që mbi vlerësojnë pozitën e Hazrat Aliut dhe atë të Imam Husajnit, नाराज हुए aq sa që i adhurojnë ata, कि वाज़ेह हो nuk mund të jenë ndjekësit e tyre. मुझे इत्ला मिली Imam Husajni në asnjë mënyrë nuk mund të gëzohet nga veprimi i tyre. Profetët alayhis salam सूब करते हैं vinë si model në këtë botë. E vërteta është që asgjë nuk mund të gjesh pa ndjekje të tyre. हुसैन Hazrat Mesiu premtuar Islam उसने खलीफा वक्त kishte dëgjuar që një Ahmedian kishte thënë fjalë të padenja rreth Hazrat Imam Husajnit. Për këtë atij i erdhi shumë keq dhe duke këshilluar Ahmedianët, ai tha: मुंह से ऐसे खबीस अल्फाज "Dua të bëj të qartë se kam marrë një letër nga një njeri që më vuri në dieni për disa zotërinj, të cilët e quajnë veten antarët e xhamatit tim, edhe të cilët rreth Hazrat Imam Husajnit thonë që nauzubillah ai ishte rebel për arsye se nuk e kishte bërë bejt në dorën e kalifit të kohës dhe se Jezidi ishte njeri i vërtet, nauzubillah. यहाँ बात कह दी Mallkimi qoftë mbi gënjeshtarët. जाहिल मुसलमान Nuk shpresoj që ndonjë antar पर जो आ हजरत i dëlir i xhamatit tim të mund t'i ketë thënë këto fjalë të ndyta. Njëkohësisht më shkoi mendja se përderisa edhe shit janë marrë me abuzime dhe shpifje ndaj meje, एतकाद रखते हैं prandaj ka mundësi që ndonjë i pasjellshëm कीड़ा और budallallëkut ju përgjigj me budallallëk, siç disa musliman ignorant shajnë Hazrat Isain kur dëgjojnë fjalë fyese
nga ndonjë krishter ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Sidoqoftë, me këtë broshur dua ta informoj xhamatin tim që ne besojmë se Jezidi ishte një njeri shpirt lig, krim mbi tokës dhe mizor, dhe në figurën e tij nuk gjende thelbi që ne kërkojmë te një njeri që quhet besimtar. Nuk është e lehtë që dikush të bëhet besimtar. Allahu i lartësuar thot rreth këtyre njerëzve: Biduinët thonë ne besuam. Thua ju, mos thoni që besuat, por thoni që vetëm ne kemi pranuar Islamin. Pra, besimtarët janë ata në zemrat e të cilëve shkruhet besimi, dhe që Zotit dhe pëlqimit të tij i japin përparësi mbi çdo gjë, që ndjekin rrugët e imta të takuas për hir të Zotit të tyre, përhumben në dashurinë e tij, dhe çdo gjë që i pengon si një idhull nga rruga e Zotit, qoftë ajo në një gjendje instinktive ose vepër e keqe ose plogështia apo dembeli, ata largohen nga të gjitha këto gjëra. Por i fatkeq, Jezidi si mund ta gëzonte këtë gjë? Ai u verbua nga dashuria ndaj botës materiale. Por Huseini ishte i pastruar prej Zotit dhe pastronte të tjerët, dhe padyshim ishte nga ata njerëz të bekuar, të cilët vetë Zoti i pastron me dorën e tij dhe i pagëzon me dashurinë e tij. Padyshim, Hazrat Huseini është një ndër komandantët e xhenetit. Të kesh qoftë një grim mërie ndaj tij, të mjafton të humbasësh besimin. Takuaja e tij, pastërtia e tij, dëlirësia e tij, dashuria e tij ndaj Zotit, durimi i tij, këmbëngulja e tij, adhurimi i tij ndaj Zotit, të gjitha këto janë modele të mira për ne. Ne jemi ndër ata që ndjekin udhëzimin që kishte marrë Hazrat Huseini. U shkatrua ajo zemër që ka armiqësi me të, dhe fitoi ajo zemër që praktikisht e do atë dhe përpiqet ta ndjek atë me të gjitha mundësitë, për ta pasqyruar në veten e tij besimin, sinqeritetin, moralin, guximin, takuan, këmbënguljen e Hazrat Huseinit, dhe dëshiron të ketë dashurinë ndaj Zotit ashtu siç e kishte ai. Këta njerëz janë të fshehur nga sytë e botës. Kush mund t'u di vlerën, përveç atyre që janë prej tyre? Sytë e botës nuk i njohin dot, sepse ata janë larg botës. Kjo ishte arsyeja e martirizimit të Huseinit, sepse ai nuk u njoh dhe nuk u vlerësua ashtu siç duhet. Kur bota kishte dashur, Mesih premtuar selam thot, kur bota kishte dashur të dashuruarit e Zotit, që ta donte edhe Huseinin. Pra, kjo gjë është krejtësisht larg besimit që t'ja ulësh vlerën Hazrat Huseinit radhiyallahu ta'ala anhu. Ai që ja ul vlerën ndonjë njeriu të Zotit, i cili bën pjesë në grupin e imamëve që janë pastruar prej Zotit, ose thot ndonjë gjë të pahishme kundër tyre, ai lan duart nga besimi, sepse Allahu xhaleshanehu bëhet armiku i tij, që është armik i të dashurve të tij. Është një mëkat shumë i madh që ndonjë antar i xhamatit të përmend fjalë të padenja rreth ndonjë njeriu të Zotit, për arsye se kundërshtari i tij përdori fjalë fyese ndaj meje. Në kësi rastesh është mirë ta anashkalosh dhe të lutesh për atë që është i pamatur, sepse nëse ata do të dinin se prej kujt kam ardhur, kur nuk do të thonin fjalë të tilla ndaj meje. Pastaj Mesih premtuar selam thot, për të dashurit dhe të pranuarit e Zotit, fjalët familje shpirtërore janë shumë të përshtatshme. Domethënë, siç ne themi në selavat, Allahumma salli ala Muhammedin, pra ali Muhammedin, do thot, o Zot, bekoje Muhammedin dhe familjen e tij. Pikrisht Mesih premtuar selam shpjegon se çfarë do të thot këtu fjala familje. Thot, ajo familje, pra duke folur rreth Hazrat Imam Huseinit, ajo familje shpirtërore trashëgohen shpirtërisht nga gjyshi i tyre shpirtëror, pasuri të cilën asnjë grabitësi nuk e grabit dot. Atyre u jepen ato kopshte që nuk mund t'i zaptojë asnjë i padrejt
dhe rebel. वो बिलाशुबा दोनों Mendime të gabuara rreth tyre kanë hyrë në disa sekte muslimane në këtë kohë, kur ata kanë vdekur shpirtërisht dhe ata në asnjë mënyrë nuk përbëjnë pjesë në këtë familjen shpirtërore. Pikrisht duke mos pasur pasurinë shpirtërore, u janë trashur mendjet dhe u janë errësuar zemrat. Kush mund të guxojë të dyshojë se Hazrat Imam Husaini dhe Hazrat Imam Hasani, Zoti i qoftë i kënaqur me të dy, ishin njerëzit e Zotit, shpirtëlarë, të dëlirë, të pastër dhe udhëzues të mëdhenj. Padyshim ata ishin në familjen e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në të dyja kuptimet, si fizikisht ashtu edhe shpirtërisht. Prandaj, njohës të Zotit e kuptojnë shumë mirë që ata të dy, edhe sikur të mos kishin ndonjë lidhje gjaku me profetin, prapse për shkak të lidhjes së tyre shpirtërore me të, në qiell ata u numëruan pjesëtar të familjes së profetit. Në këtë mënyrë, padyshim që ata do të trashëgonin pasurinë shpirtërore të profetit, sepse nëse trupi mund të ketë ndonjë lidhje me dikë, pse atëherë shpirti të mos ketë ndonjë lidhje të tillë? Sipas hadithit, madje edhe sipas Kuranit famlar, edhe shpirtrat kanë lidhje. Edhe ata krijojnë dashuri ose armiqësi me njëri tjetrin. Një njeri që ka pak logjik mund të mendojë se çfarë është më e mirë: të jesh pjesë e familjes së përhershme të profetit apo të kesh lidhje gjaku. Lidhje kjo që nuk ka asnjë vlerë nëse nuk ke takua, pastërti dhe besim. Me këtë të mos kujtojë ndonjëri që ne nënvlerësojmë Ehle Bejtin, pra farefisit e profetit. Madje me këtë shkrim dëshirojmë që të hedhim dritë mbi faktin se vlerësimi i denjë i Hazrat Imam Husajnit dhe i Hazrat Imam Hasanit radhiyallahu anhuma nuk mbaron vetëm me vlerësimi i tyre si familje e trungut të profetit, sepse ajo pa pasur lidhje shpirtërore nuk ka asnjë vlerë. Në fakt, lidhja e vërtet me profetin është vetëm e atyre që përbëjnë pjesë në familjen e tij shpirtërore. Ata që krijojnë një jetë të re për veten përmes mësimeve, fjalëve dhe modeleve të profetëve, konsiderohen të jenë pjesë e familjeve të tyre shpirtërore. Pra, kjo ishin ato që ka thënë Mesihu premtuar alayhis salam. Prandaj çdo musliman ahmedian, nëse ndjek mirë mësimet e profetit, modelin e tij, edhe ai hyn në familjen shpirtërore të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kjo është ajo mënyrë e vërtetë që duhet ta ndjek çdo musliman. Çdo musliman duhet të njohë statusin e të gjithë njerëzve të Zotit dhe duhet t'i nderojë ata. Duhet t'i jap fund grindjeve, sherrëve të krijuara në shoqërinë e tij. Nuk është e pabesueshme që në këtë barbaritet dhe gjakderdhje që po bën muslimani kundër muslimanit, ka dorë të forcave kundra islame, të cilat duke derdhur para, pasuri të tyre, i përqajnë muslimanët dhe shkaktojnë çrregullim, ose duke ndërhyrë vetë krijojnë këtë kaos. Sulmet që janë bërë ditët e fundit kundër shitëve janë bërë nga terroristët. Sipas raporteve të Pakistanit, ka edhe raste që disa herë terroristët nuk ishin musliman fare, madje kishin ardhur nga jashtë për të krijuar çrregullime. Allahu i mëshiroft umetin dhe i mundsoft muslimanët të bashkohen. Këtu dua të them edhe ahmedianëve që sektet të tjera muslimane hakmerren me njëri tjetrin. Kur sulmon njëri, sulmon edhe tjetri. Por ne që kemi bërë bejtin e Mesihut të premtuar alayhis salam, edhe pse po na bëhen gjitha këto mizori dhe dhunë, që neve po na bëjnë bashkarisht këto sekte, ne kursesi
as nuk duhet të mendojmë për hakmarrje. Ajo është që pas çdo ne duhet të përparojmë akoma më shumë në mirësi, në takua dhe të krijojmë lidhje me Zotin më fort se përpara dhe të angazhohemi në lutje më shumë se përpara. Modeli që na kanë paraqitur Hazrat Imam Husaini radhiyallahu ta'ala anhu me sakrificën e tij është shembull për ne. Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut i premtuar selam në një vjersh të tij na këshillon pikërisht këtë gjë. वो तुमको हुसैन बनाते हैं और आप यजीदी बनते हैं, ये क्या ही सस्ता सौदा है, दुश्मन को तीर चलाने दो. Domethënë ata ju bëjnë juve Husain dhe vet po bëhen Yazid. Sa e leverdishme është kjo tregti. Lëreni armikun ta hedh shigjetën e tij. Pra, këto ishin vargjet e kalifit të dytë të Mesihut premtuar selam. Pra, Hazrat Imam Husaini radhiyallahu ta'ala anhu, për të cilin Mesihu premtuar selam tha se ai është njëri ndër komandantët e xhenetit. Neve na dha mësimin e durimit dhe të qëndrueshmërisë dhe në këtë mënyrë na tregoi rrugët që na çojnë drejt xhenetit. Këto ditë, domethënë gjatë muajit të Muharremit, sidomos, çdo ahmedian duhet të lutet për veten që të gjej durimin dhe qëndrueshmërinë. Po ashtu duhet të lutet të kemi mbrojtje kundër çdo sherri të armikut. Duhet të lutemi Rabbi kullu shay'in khadimuka, Rabbi fahfazni wansurni warhamni. O Zoti im, çdo gjë është shërbetore jotja. Prandaj më mbro mua, më ndihmo dhe më mëshiro mua. Ju kisha thënë edhe më përpara që kjo lutje është shumë e mirë për mbrojtje. Gjithashtu bëni lutjen Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. O Zoti ynë, ne ty të bëjmë mburoje kundër intrigave dhe sherreve të tyre. Pra, javën e kaluar ju kisha këshilluar të dërgoni edhe selavate sa më shumë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe ju them edhe një herë, kushtojeni shumë vëmendje kësaj pune. Allahu mbrojt çdo ahmedian, na ndihmon me ndihmën e tij të veçantë kundër çdo sulmi armiqësor dhe na tregoft mëshirë neve dhe mbrojt çdo antar të xhamatit nga çdo sherr. Allahu atyre u akthef të gjitha komplotet që ata po bëjnë kundër xhamatit. Neve na mundsoft të jemi në familjen e vërtet të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Siç Mesihu premtuar selam ka treguar, pozita e vërtet është ajo e familjes shpirtërore. Nëse dikush ka edhe lidhje gjaku, atëherë padyshim që ky është një bekim. Por nëse ai nuk bën pjesë edhe në familjen shpirtërore, atëherë edhe sikur të ketë lidhje gjaku, kurse nuk mund të përfitojë nga bekimet që Zoti na premtoi, që Zoti premtoi të na jap me kusht të ndjekjes së profetit. Prandaj ne gjithmonë duhet të bëjmë kontroll ndaj vetes. Çdo herë kur i dërgojmë selavate e profetit, duhet të kontrollojmë që deri në çmas po përpiqemi për ta ndjekur mësimin e profetit që të përfitojmë nga selavatet që po i dërgojmë. Deri në çmas ne pranojmë sundimin e Kuranit mbi veten pasi kemi hyrë në bejtin e imamit të kohës. Allahu bëft që kjo përmendje e të parëve tanë dhe dhuna dhe persekutimet e armiqve kundër nesh dhe pjesëmarrja e disa shteteve në këto dhunime ndaj nesh, të gjitha këto të na mundsojnë afrimin e Zotit më shumë se përpara. Sakrificat tona të jenë të tilla që sjellin shpirtra të mirë në rrethin e Ahmediatit dhe ne të bëhemi dëshmitar të fitoreve të Ahmediatit të Islamit të vërtet. Lutuni shumë edhe për palestinezët. Siç ju tregova pak më herët se çfarë po bën Izraeli kundër tyre. Lutuni që jeta e të pafajshmëve të sigurohet. Zyrtarët e Izraelit po japin deklarata që ata nuk mund të jetojnë në frikë. Prandaj i sulmuan palestinezët. Ishin ata në fakt që kishin bërë sulmin e parë. Ata i vranë njerëzit e tyre dhe kur palestinezët u kthyen përgjigje, ata thanë se po na krijojnë frikë. Çfarë sjellje të çuditshme është kjo? Dhe siç ju tregova, që e gjithë kjo është për arsye se muslimanët nuk kanë bashkim.
Allahu i mëshiroft. Allahu i mëshiroft edhe palestinezët e të pafajshëm dhe i mbrojt ata nga çdo dhunë. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.